Mirela Gaçe! Tani, tani u bë një aleancë. Na vjen keq të kam thënë, të kam thënë ndonjëherë. Kupto nga zgjuarsia e femrave të gjesh zgjidhjet e zgjuara. Po të kisha kuptuar nga zgjuarsia e femrave, kush ishte të kisha bërë? Ose ndryshe, ça them, unë kam harruar ça them. Ti ke, ah, sot ka ndryshuar Amerika. Ti thua atë fjalinë e famshme. Po, po, atë e di unë, atë e di, po do i thoja diçka tjetër, sa të kisha në mend. Po. Përpos kësaj që the, vërtetohet dhe ajo që thashë në fillim, që ti ke më shumë prerje masoni. Në këtë idenë e trekëndshave. E trekëndshave. Unë them, ta them unë apo Po, thuaj, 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 thuaj. Apo do e thoni ju, ta them. Jo, thuaj, thuaj ti, thuaj ti, se ti e ke ekskluziv. Bashkë ne takohemi javën e ardhshme, të premten e ardhshme dhe deri atëherë mos i besoni çdo gjëje që lexoni poshtë e lart. Poshtë e lart është kështu, më fal. Edhe këshillë e fundit, edhe këshillë e fundit, flini gjumë. Dhe flini. Dhe po, po. lerni burra dhe gra të flenë, më vëlla. Në qoftë se doni që Si tha ajo radhën e kaluar, tha... Nuk di, Adela e mori, e mori vetëm nga këto ndryshimet e orareve të Amerikës që të Vetëm me ty kam fjetur, i tha ajo, të ah. tjerët nga lë zgjuar. Ndaj më, edhe kjo batuta më ka pëlqyer shumë. Keni pas batuta shumë të lezetshme gjatë kohës që s'kam qenë. Ka kërcit 100.000 shikim që po. Ashtu thotë Amerika, ashtu thotë Zëri i Amerikës. Shkojmë në Vënçe!